pyetjet fundit, Flavios, a i takon një vendimit fundit që është publikuar, është deklaruar sot nga Ministri i Arsimit Evis Kushi, sa i takon një kredie studentore në mënyrë që të mundësoj edhe zhvillimin e studimeve tuaja për ata student që nuk kanë mundësi. E keni parë si një mas të duhur në këto kushte? Kredia është si një leukoplast për të mbyllur një plak të madhe. Nuk besoj që mbulon gjë, nuk më duket as pak zgjidhja. Nuk është zgjidhja e për situatë. Nuk është zgjidhja se për çfarë do të marrim kredin në fund të ditës, për të paguar qiran. Për të paguar studimet. Se nëse studimet, nëse ju nuk do bini dakord me kontratën që do t'ju vihet përpara, atëherë do duhet të paguani sipas vendimit të qeverisë dhe ligjit, do duhet të paguani shifrat reale të shkollimit për një mjek. Të cilat prap nuk janë bërë të ditura dhe nuk e dim se sa mund të shkojë kjo shifër. Pra, një projekt ligj që transparenca është zero, çfarë mund të presësh? Që tjetë një projekt ligj, një zgjidhje dur apo jo, që të transparenca duket, që të daljet në publik, të pjesaj që thot zonja ministre që gjithë student, shumica studentëve janë pro, ne i kemi treguar edhe më përpara dhe do vazhdojmë të treguim që unanimisht të gjithë ne jemi kundra. Mos ndoshta e ka fjalën për studentët e rinj, pra për maturantët që pritet të zgjedhin në... Maturantët, një pjesë me cilët kemi pas kontakte, e kanë heq fare si ide dhe nuk po e shohin absolutisht fare mundësinë e mjekësisë, pavarësisht se kishin vendosur që do fillojnë, dhe po shohin mundësitë të tjera. E qartë. Mirë, Flavio, falenderoj shumë. Falenderoj shumë për gjitha informacionet që përcjellën. Vetëm nëse mund të merrja 2 minuta nga koha televizive, që të bëja dhe një thirrje për të gjithë studentët, dhe të fakulteteve tjera, se kjo është pak po e sigurt që shumë shpejt ky projekt ligj do sugjerohet edhe për degë të tjera, për prindër apo pedagog që të na bashkohen nesër ne në orën 9 përballë parlamentit, miqve të tyre, fëmijëve të tyre, studentëve të tyre, që pse do na mbështesin dhe të tregojnë që kjo nuk është zgjidhje e dur dhe ky projekt ligj po na shemb atë të drejtë për cilën ne kemi luftuar me vite të tëra për ta fituar. Është qartë.